Dhe ja kemi mbritur sërish në studion ton, kam mbritur dhe eftuar e radhës dhe këtë të bëj pikërisht me pjesën e produkteve të bukurisë të cilat ne i ndajmë gjithmonë me burrat. Në ditët e sotme të gjithë duam të dukemi më të rinjë, jo vetëm në femrat të cilat industria e bukurisë na ka dedikuar një sektor më vete shpenzimi parash të panumërta, të cilat vetëm shtohen nga viti në vit dhe na rinojnë në mënyrë nga brenda apo nga jashtë, çfarë do lloj trajtimi që ne zgjedhim për të përdorur, por edhe burrat duan të duken më të rinj, më mirë dhe më të shëndetshëm. Dhe sigurisht se dikush do të habitej nëse mësonte që partneri i tij apo i saj ka bërë ndërhyrje estetike, ka bërë pak botox, është ka rrugulluar dhëmbët apo merret në mënyrë konstante, ka bërë lazer, epilimin e tjerë. Në këtë moment do thoni po. Do martoni. Se me qëse e kishën të pjesa e parë. Dhe kjo është pikërisht tema e përgatitur nga Santana Çmora, ka mbritur në studion tim e ftuar dermatologja Oriana Janusha. I përshëndetje, mirë se na erdhe. Përshëndetje, mirë se vini. Ne ku i bëm dhe dy bionde në tavolinë. Shumë bukur. Kështu që të dyja figurante janë këto biondet, kanë një sipotencë shumë të bukur kur na mbrin në studio. Pra Santana, do flasim pikërisht për meshkujt dhe për kurimin e tyre, që nuk nis vetëm nga trajtimet që mund nisin në shtëpi, por edhe tek estetika, te dermatologjia, te pjesa e kurimit lëkurës, mirëmbajtjes, e shumë e shumë gjëra të tjera. Statistika tregon në fakt që kohët e fundit janë shtuar shumë meshkujt që merren dhe kurojnë veten e tyre. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, me thënë të drejtën. Deri ku shkon masa, të do diskutojmë më vonë, por së pari ndjekim një inser dhe rikthehemi në studio. Ja, ku vim pra te kjo tema ku meshkujt duan të merren me veten. Nini është tipikisht një prej njerëzve që nuk është kundra dhe prandaj këmbgulit ishte pjesë e kësaj teme, e trajtimeve dhe e të gjitha ndërhyrjeve kirurgjikale apo për të ndjerë mirë me veten. Unë mendoj një gjë që ne po diskutonim pak edhe me doktoreshin gjatë inserti që mua më duket sikur kjo pjesa e përkujdesit të vetes vitet e fundit e ka kapluar një androgjinitet kaq i madh saqë nuk mund të ndash më përkujdesje për një femër apo përkujdesje për një mashkull. Unë jam jashtëzakonisht shumë pro, sepse në fund ditës, siç kanë komplekse vajzat me dukjen e tyre, ashtu kanë dhe meshkujt, pa çka se disa i tregojnë më shumë, disa i shprehin më pak. Unë për shumë në rastin tim, unë nëse do kaloj koha dhe do kem nevoj, për shumë të bëj edhe botox apo gjitha më radhë, nuk jam kundra në funditës. Sepse është një prezervim i rinis dhe i vetës tënde, është literalisht një ruajtje e cila të bën ty të ndjesh mirë me veten tënde dhe mbi gjitha të duash veten tënde më së shumë ti. Po, bravo. Dakord, ja. Jam shumë dakord, ke vetëm, jam vetëm 19 vjeç dhe ke një kolagjen në maksimum. Jo, jam shumë dakord. Do flasim me aq sa dermatologja mund të më korrigjoj. Çdo gjë është mirë të niset herët. Nuk është mirë të niset me një pillin kimik, ka marrë rutina dhe shpi për shumë. Po, ideja është që, okej, çdo njeri ka qefë thonë dietë i bukur, s'ka rëndësi mashkull, femër. Po, këtë do të pyesja, si që në raportin mes meshkujve dhe femrave në këto momente, kemi ndarje? Jo. Femrat dominojnë gjithmonë. Por, ajo që është e vërtet është që edhe ndërgjegjësimi ndaj meshkujve në përgjegjësi është rritur shumë dhe kjo është gjë e mirë, sepse ka të bëjë, domethënë, ashtu siç kujtesim për trupin, për flokët, shumë rëndësishme të kujtesim edhe për fytyrën. Dhe unë mendoj që e gjitha, pavarësisht se titulli është procedurat estetike, për mua duhet të jetë gjithë kujdesi për fytyrën që është shumë i rëndësishëm dhe që është pjesë e kulturës. Dhe fakti që të tilla ndërgjegjësimi është rritur edhe në Shqipëri tregon që edhe kultura për veten dhe kujdesi për veten është rritur edhe në Shqipëri. Dhe kjo është gjë e mirë. A kemi një moshë pozitive të caktuar kur do të fillojnë meshkujt të merren me veten? Po mosha ka të bëjë me kriter apo ka lidhje me problematikat e lëkurës si fillim për trajtimin e pastrimit të poreve këto, si fillim, mosha më e hershme, dhe pastaj më bën me ndërhyrjet e vërteta kirurgjikale. Tani, ajo që është një posa që është nga anë mjekësore është ideja që në moshën që në kohën që fillon puberteti dhe fillojnë këto luhatet hormonale, fillojnë pak a shumë problemet me lëkurën. Dhe këta është faza e parë, themi që paktën meshkujt në një farmase ose të adresuar nga prindrit ose vetë kur janë në moshë më të rritur, interesohen për çfarë duhet të bëjnë në mënyrë që kujdesen për lëkurën e tyre, duke filluar që nga trajtimet, që nga pastrimi i fytyrës, që është gjë më e thjeshtë, që nga produktet që duhet të përdoren, deri pasaj disa procedura që janë, themi, ndërmjet estetikës dhe mjekësisë, që janë
jo kirurgjis, që janë trajtime për mirëmbajtjen e lëkurës, siç mund të përmendet ju në insert, që ishte mikrodermabrazioni, peeling kimik. Po kur mund të nisi, në çfarë moshe? Mikrodermabrazioni niset domethënë në raste të fillojnë problemet e pubertetit, të fillojnë problemet e aknes së fytyrës, është një lloj pastrimi i fytyrës, pastrimi pore, pastrimi pikave të cesa, pastrimi i papastërtisë që ka lëkura, kështu që ajo nuk mund të themi që ka moshë. Sepse ajo është një kujdes për veten, ashtu si kurse e pastrojmë dhe lajmë fytyrën për ditë, është një procedurë që pastruese. Pastruese që është pjesë e një protokolli që cakton e një terapie që cakton mjeku. Kurse për sa i përket procedurave të tjera që folën, domethënë janë pak individuale, sepse është e vërtetë ajo që domethënë në momentin që fillojnë mirë është që ti parandalosh, por ato është siç thash janë individuale, sepse mund të themi që transplanti i flokëve mund ta bëjë një trinj që nga 20 vjeç deri në moshat më të rritura sipas problemeve, sigurisht rënja e flokëve fillon diku tek meshkujt mas moshës 35 vjeç, por ndërkohë ka edhe të tjerë që fillon diçka përpara, që prapë është hormonale. Sikur mund të themi që ndërhyrjet estetike të hundës prapë është diçka individuale, sepse dikush mund ta ketë ashtu e ka bërë nëna dhe babai dhe e ka pak problem, dhe edhe aty domethënë është ideja që e cakton vetë ato kohën se kur do të bëjë ndërhyrjen. Kurse për sa i përket të procedurave të tjera, ato themi duan një farë maturimi, moderimi dhe një farë kohë që të. Po prapë kosiate themi domethënë ajo koha që e nisin është pak individuale, varet shumë edhe nga rrethi që rrethon, sepse influenca sot është shumë e madhe. Atyre, më mirë është jetosh me i kompleks apo të bësh ndërhyrje? Jo, jo. Më mirë të bësh ndërhyrje. Ka ardhur moment, jo? Jo, jo, sot ka ardhur koha që janë gjitha, nuk e pse jeton fare me komplekse. Sot në jetë jetojmë në kohë. Tamam, njeriu duhet ndihet mirë me veten, çrën si ka, nëse është mashkull apo femër. Po mirë, çfarë metodash janë më të përshtatshme për meshkuj, se ndoshta ato fije që mund të jenë të përshtatshme për ne, jo domosdoshmërisht janë. Pra, çfarë metoda është të paktën për rinim, për rejuvenation mund të jenë? Po tani mënyra ka disa metoda, domethënë mënyra më e thjeshtë, domethënë jo është atë siç e përmenda, është thjesht një kujdes i lëkurës, domethënë kujdes i përditshëm, që nisi nga produktet që do të zgjidhin meshkuj, sepse lëkura e meshkujve është ka themi nga ana struktura, është ka më shumë fibra kolagjeni, është më e trashë, plaket pak më ngadalë, po ndërkohë kjo nuk do të thotë që ka më pastërti. Bravo të shoh. Tezën tila ti, që me ndim ke për këta meshku që dhe me thënë kujdesen shumë, ose shumë temër. Dhe shkoj e bashkë me bashkë të botox. Se sa dohet. Nuk e di, nuk e di. Pra do duar një mashkull që ti të kishe të ishte i përkujdesur, i depiluar, i botoxuar, i... Nuk besoj. Filozofizuar. Po pëlqen kujdesi që tregojnë meshkujt ndaj vetes. Një njerëz i pastër është një njerëz që kurohet, po jo që mua këto më duken pak të mirë. Për shkak të shqiptarëve të meshkujve kanë filluar ta se dhe un jam pro, por deri në një ditë un jam një njeriu që ish ty. Shko bëje, shko hiqe. Po mirë, një mashkull do vinte të thoshte dua të bëj molzat. Molzat është e tepruar se varet nga pra, ai mund të ketë, nëse ai ka një difekt, çikon nëse jo. Unë për shembull i them, nëse ai ka rrudha të tepruara të theksuara në pjesën e syve që i zbresin deri në molza, sigurisht i them bëje një botoks se të bën mirë edhe për ty. Gjan edhe më i ri dhe ti po domethënë ti thua nëse ti i fryn, nëse ai ndjen veten mirë, unë nuk kam asgjë me atë. Nuk diskutohet sepse kur teprohet një lloj si për meshkujt ashtu dhe për femrat, apo jo doktoresha? Nëse ti ekzagjeron. Ky është një diskurs që s'ka të bëjë me faktin, pse duhet i ndajmë ne tani generalizojmë ti e mashkull, ti e femër, ti mund të kujdesesh, po ti s'mund. Unë më tepër e kam, ka procedura të cilat janë tipikisht më të thjeshta për femrat në trajtime dhe në rejuvenation dhe të vështira për meshkujt për shkak të hormoneve, për shkak të konstruktivës, apo tani sigurisht që ka ato që themi është që femrat janë shumë të dhona mbas kësaj, sepse është vetë imazhi femrës dhe femra vetë ka më shumë, themi, forma, duke filluar që nga buzët e molzat dhe gjithë gjërat. Kurse meshkët janë më të thjeshtë. Dhe ajo varet pastaj është prapë është diçka individuale, megjithatë në Shqipëri mund të themi me që edhe Santa ishte kurioze, ato që meshkujt që bëjnë më shumë botoks dhe është më shumë në atë kohë që i fillojnë rrudhat për t'i parandaluar, edhe për t'u ndjerë më vital, më komod me veten e tyre, edhe mos për të larguar pak dhe ato idenë që po filloj të plakem. Të plakem, po që se është si shenjë parë që
Piku jeta. Dhe, por megjithatë, okay, se ne po flasim për anestetike, domethënë për postë të tjera me meshkujt mund të fillojnë, domethënë botoks mund ta bëjnë edhe për arsye mjekësore, siç është një hiperhidrozë, aty në atë rast nuk është më anëdot. Ose hiperhidroza botoksi sigurisht është një gjë që. Kështu që un kam një pyetje se tani më erdhi direkt. Është e vërtetë që botoksi ndihmon për sa i përket migrenës? Po, është vërtet. Kështu që kjo është një arsye tjetër shumë e madhe. Kam dëgjuar. Edhe për pjesën e djersitjes, edhe për pjesën e djersitjes. Kam dëgjuar një mashkull që më ka thënë kam bërë botox, e shikoja që kishte një ndryshim në fytyrë për mirë. Dhe isha gjithë kohës i thëja, jo, je shumë mirë, duhet të ndihesh shumë mirë nga ana shpirtërore që je kaq mirë. Edhe nuk ma tha në fillim, më mbrapa kam bërë botox në pjesën e ballit, edhe fytyra më rrigjet gjithë kohës ku pas kam qenë. Fytyra më rrigjet gjithë kohës e pushuar, nuk jam i pushuar, po dukem gjithë kohës sikur jam i pushuar. Dhe kishte një ndryshim goxha për mirë. Dhe ka një gjë shumë të bukur që doktoresha e tha, që për sa i përket ndërgjegjësimit, nuk shihen më si procedura estetike, sa shihen si procedura shëndetësore, mjekësore. Pra nuk janë më të kategorizuara në këtë farfeja. Ato janë varet nga problemi që kanë, nëse është problemi themi rrudhat, ajo prapë quhet procedurë estetike, nëse ke një djersitje. Po, përsa i përket mindsetit. Nëse ke një djersitje pastaj do zgjidhet. Përpiqen ta njerëz ta mbajnë të fshehtë të gjë? Po, përpiqen, a? Sigurisht. Jo vetëm meshkujt dhe femra. Po, na pratë. Do më të bëjmë sigurt femra të shëndetshme. Është sigurt. Është vjetër sa koha. Është e sigurt, është e vërtetë. Gjithsesi, për shkak ose ka të tjerë që nuk duan, ka plot meshkuj, aq më tepër për shkak të mentalitetit shqiptar, sepse ne dim që mentaliteti shqiptar ka qenë gjithmonë pak patriarkal, i mbyllur. Qoftë kjo, domethënë to, jo vetëm ndërhyrje estetike të këtij lloji, po edhe depilimi me lazer. Po. Si shikohet kjo pjesë? Jo, depilimi me lazer është çik. Apo është më i pranueshëm? Më i pranueshëm. Sepse sot është edhe kultura e përgjithshme që meshkujt duhet të kenë, okay, themi çështje pastërtie më shumë. Edhe në këto, sidomos kur shkojnë në plazh, duhet të kenë sa më pak qima ose minimumi. Ose për shembull atletët gjithmonë janë të grumuar në maksimum për sa i përket qimeve të gjitha me radhë, që kështu është edhe një proces që u kërkon edhe profesionin në shumë të rasteve, se nuk kemi pak personal trainers në Tiranë. Por shumë mua një gjë shumë interesante në një studim që po e shija sot në video para emisionit, është se si facelifti për shembull tek femrat bëhet kryesisht për pjesën e volumit, tërheqjes, rinis, domethënë është një procedurë e gjitha, ndërsa tek meshkujt, nëse mashkulli shkon dhe kërkon një facelift, kirurgu do të përqendrohet më shumë tek pjesa e nofullës, pra për të konturuar pjesën e nofullës. Është më e thjeshtë se sa tek ne ka të bëjë më shumë me fizionomin, domethënë sepse meshkujt e vetë kanë, domethënë kanë konturin e themi të nofullës më të dalë përpara dhe më të gjerë. Po për shumë kur të kanë filluar klientë, sepse mua duket sikur është një ndër procedurat më në trend. Po është dermatolog, nuk është kirurg. Nuk flasim për të gjitha, ne flasim për të gjitha. Po flasim për kulturën. Ne flasim informacionin tek doktoresha e prekson. Jo, sigurisht është një trend në Shqipëri. Sigurisht edhe për femrat dhe për meshkujt, po jo aq shumë them sa për situatën estetike, edhe për shkak të kostos, një edhe për shkak të mindsetit, ajo që the, domethënë që është pak domethënë e vështirë që të shkojnë direkt themi deri tek kirurgjia pa baby steps, fillojnë tek peeling u pastaj tek ndërhyrje të kirurgjisë. Çfarë janë të prirur për shqiptarët? Domethënë tek to janë kryesisht shqiptarët janë të prirur meshkujt, nëse ne do flasim për meshkujt kryesisht janë tek procedurat jo invazive që tha mund të jeni pastrim, një peeling, një mikrodermabrazion dhe të tjerë. Më pëlqen dhe kaq deri diku, domethënë. Është një ndonjë hap, jo, është një hap të hunda apo filler i mund të përdoret. Dhe ndërhyrje minimaliste të cilat mbushin probleme të dukshme në portret. Pra nuk mendoj se është një problem edhe nëse je mashkull në këtë rast. Jo, dhe pikërisht kjo është tendenca në Shqipëri. Në Shqipëri për shkakun ndryshe pak nga femrat që kanë ato tendencën të eksagjerohen pak se çfarë shohin. Meshkujt janë më shumë për të plotësuar mangësitë që të dukshme në portret apo për të kenë ardhur qoftë për shkak të moshës, se qoftë për një ndërhyrje, për një aksident, i themi. Problemi është kur fillon konkurron me partneren. Mirë, ndërhyrja duhet bërë përveç se për estetik, po edhe për nevoj, tipit në rastin hunda, apo pjesa e aparatit gojës, apo cilat do të ishte mosha, le të themi, ideale për të filluar për ta bërë këtë gjatë adoleshencës, më vonë, çfarë rekomandohet? Tani vetë trupi ka një proces, ka dhe një fazë rritje, që për meshkujt ajo faza e rritjes shkon deri në 18-20 vjet, që themi, dhe duhet të ndaloj faza e rritjes, pastaj të bëjnë këto ndërhyrje të bëhet të dukshme në ndërhyrje, sepse prapë pastaj, domethënë, mund të ndodhin hunda për shembull është një nga ato organe që vazhdon rritet
edhe mas moshës 20 vjeç. Po depilimi me lazer në këtë rast, sepse shojmë gjithnjëherë më tepër meshkujt të cilët po e përdorin. Është i dëmshëm, shkakton efekte anxiety. U shkri desantila se ka. Ka një shok që është depiluar nga të gjitha cepat e mundshëm. Më zhdukur pak. Mirë ka bër. Jo, okay. Është dukur e tepërt. Më zhdukur pak e tepërt. Po në çdo cep. Në çdo cep. Ashtu ë. Ka të probleme se i bien të rapet kur i vesh, se s'kam kurrin. S'kam kurrin. Mos i ka dhe pulpat e holla ndërkohë se vë aki i bën shumë efekte. Bashk drejt. Tani epilimi me lazer më thonë është mund të fillohet në raste për shembull kanë themi adoleshent ose të rinj që janë themi super të fiksuar dhe duan ato trupin perfekt siç e kanë parë ose siç ka dalë trendi tani pa qime, mund ta fillojnë por pa ju mbaruar e poshtë pubertet nuk kanë shumë efekt. Është kot që të marrin. Jo, mund t'i bëjnë, por nuk kanë shumë efekt, është ideja. Domethënë qimet do vazhdojnë të rriten, do të dalin, edhe është pak edhe themi mund të kenë edhe kushtet financiare, pastaj edhe ndonjë efekt anësor mund të kenë ndjekje, ndonjë kështu mund të ndodhë. Se çfarë ana e tjetër negative dinë të medaljes, dinë anën e mirë, po anën tjetër çfarë do dinë në momentin që ta po normalisht do të bëjë ndërhyrje. Po, paktën në të gjithë klinikat e specializuara kushdo që shkon leconi protokoll përpara, që ku informohet për gjithë efektet anësore. Dhe sigurisht prezantohet edhe nga mjeku specialist që mund që të paraprihet që 1-2-3 efekte që mund të ndodhin, por normalisht edhe këto efekte anësore do mos flasim për laser, janë shumë të përkohshme, kuptim. Mund të zgjasë 1-2-3 ditë maksimum. Një acerim në kurë. Po. Çfarë mund të jetë? Mund të jetë një skuqe, mund të jetë një djegje lehtë. Mund të jetë një në këtë periudhë të vitit që jemi çfarë këshillohet për tani për meshkujt. Në këtë periudhë për shembull lazeri këshillohet shumë kushto të bëhet për para që më dalin 3-4 seanca që bëjnë një herë në muaj që fillon atë. Që të jenë freskë për verën sepse edhe mos kanë edhe sepse vera sigurisht janë më të ekspozuar dhe dielli bën punën e vet, e mirë që në momentin që bëjnë lazer mos ekspozohen në diell, kështu që dimri. Është për shumë procedura. Dimri, po, dimri është periudha më e mirë për të bërë epilimin me lazer. Po, është shumë personazhe të njohur në fakt. Pikërisht dhe këtë e pyeta, se sa janë të disponueshëm për të thënë që po, kemi bërë një gjë të tillë. Sepse ka shumë meshkuj, ka shumë meshkuj që i bëjnë pothuajse të gjitha dhe botox, ndoshta kanë bërë edhe ndonjë. A përpiqen tregojnë shet, a tregojnë vërtet. Kirurgji të lehtë, estetike, minimaliste, domethënë minimaliste sa mund të quhet një kirurgji estetike, po nejse. Kanë bërë se që tregojnë dhe papritur bëhen të rinj, rinohen dhe ne nuk e kuptojmë se nga ju vjen kjo rinia dhe tregojnë të fshehtë. Pse kjo kultura e të pasurit këtë fshehtësi? E diskreditetit për sa i përket kësaj. Ndoshta është kanë përshtypjen paraqykimi i shoqërisë, që jo të gjithë kanë janë në të njëjtin network që janë, për shembull, kanë të njëjtin. Po, kanë të njëjtën tendencë. Edhe ajo që kanë krenar meshkujt që e tregojnë të gjithë është transplanti i flokëve. Ato transplanti i flokëve. Po atë tregojmë. Në fakt ai është normal. Është një gjë që është fakt aty, domethënë. Ndodh edhe ato e tregojnë, jo, ato e tregojnë gjithë, por të tjera të jo janë diskret, po. Po edhe ajo është pjesë e personalitetit, nuk ka pse ti paraqitojmë në këtë pikë. Po, me vak, domethënë nuk është se Po, s'ka diçka. Unë do të shoh që ti deri dje. Po, pra, në momentin që ti bëhesh me nerva dhe mua nuk më rrut dot vetullat, unë do e marr me rregull treshi vesh. Që ti nuk e merr dot, nuk e merr dot. Ka teknika besoj shumë të mira të cilat nuk bien sy. Gjithsesi unë dua që doktoresha na vrasë një herë mirë mitin. Si të bësh një ndërhyrje apo ti jetosh më i kompleks? Jo, jo. Tham, për shëndërhyrje, komplekse nuk i duam. Unë duaj që të të resha... Po për pjesën e femrave që bëhet, aktualisht me femrat në Shqipëri, si... Po tani të për femrat, ne jemi të gjithë pak për statistikat e 2021-shit. Në të resha do të kemi kontrasi për të gjithë. Pandemia në gjithë botën, jo, Shqipëri ka rritur shumë, gjithë allojët e ndërhyrjeve estetike. Po, kam përshtypjen... Ka të bëjt nështë ajo periudha që njerëzit u mbyllën ose që u izoluan nga bota për rreth, ka të bëjnë qikë me atë të ndjerit mirë që sigurisht kushdo që për një temi një qoftë edhe një gjithë vogël, një pastrim të tjesht ndjerit mirë me vetën. Dhe tani njerëzit të kuptuan nga pandemia që duhet të kujdesen shumë më tepër për vetën. Kjo jep më shumë siguri, besoj, ndjen më mirë me vetën, fakti që... Në mos kur dolin pas pandemisë gjithë zombi. Jo, por nuk është tendencë në gjithë botën, është tendencë në gjithë botën. Po, është tendencë në gjithë botën dhe ka të bëjë më shumë me kujdesin për veten, me këtë idenë që të heqim komplekse, të jetojmë sa më bukur, ato periudhë. Po kjo nuk është të heqësh komplekset. Të heqësh komplekset është të pranosh veten ashtu siç je. Po tani.
Shkrimtarja me pak fare rregullim. Ne kemi shembullin Jennifer Lopez i thotë që kanë bërë vaj ulliri për shkak. Po ne do të shkojmë. Vaj ulliri në Porsche. Ela duke i thënë ndonjë me vaj ulliri. Vaj ekstra verë, cilën tash me kapin me vaj ulliri. Kjo nuk ka të bëjë, është ka më shumë ato pjesën e themi diskrete të gjërave personale që njerëzit nuk duan të dajnë me të tjerët. Kjo është sigurisht është pjesë e gjithë secilit. Nuk mund ta gjykojmë për këtë. Gjithsesi për sa i përket për kujdesit edhe rutinës që ti kthemi pak edhe fushës tuaj. Duket sikur për shumë, po të bisedosh me shumë meshkuj, thonë të gjithë që ja, mos kanë përdorur asim për produkt edhe ja për kujdes. E thonë ndonjëherë me krenari, në fakt. E thonë me krenari, po pikërisht kush kanë vënë atë krem në jetën time në fytyrë. Unë dhe i kërkoja deri më të madh, dhurat për vitin e ri që lan pas. Normale që meshkujt mos përdorin asgjë për fytyrën e tyre, është mungesë kulture tani. Pikërisht, dhe këtë do të thënë doktoreshë që nga ana mirë, okay, dakord me mentalitetin, por dhe nga ana mjekësore, që ta vrasim njëherë mirë këtë mitin që okay, unë s'kam përdorur kremra dhe të gjitha me radhë, kur vjen puna duke njollat e diellit atje. Tani lutem shumë. A është e vërtet kjo, sepse duke sigur është kjo frika që nëse ti për shumë një periudhë të caktuar e mirëmban lëkurën tënde me projekte të ndryshme, me produkte të ndryshme, mbasi këto produkte të mbarojnë të zakti se mos tani do vdesun dhe lëkura nuk do jetë më ajo e njëjta gjatë kohës që unë e kisha me produkte. Duhet përdorur. Si rregull është për aq kohë sa e përdor të hidraton, e ushqen, e mirëmban lëkurën. Kjo nuk do të thotë që në momentin që ti ndërpret të ra lëkura direkt. Ajo do të dojë kohën e vet, të që është fiziologjike, që mund ndodhi mbas disa viteve. Por unë kam përshtypjen që ky mit i produkteve ka rënë këtu në Shqipëri sepse të gjithë janë shumë të interesuar, që meshkuj, që femra, të gjithë janë të interesuar që kush është produkti më mirë, sidomos për kremën ndaj diellit. Domethënë sot nuk kemi nuk kemi sot fëmijë fare, domethënë të kufilluar që nga fëmijët që të gjithë sa shkojnë plazh, kremën e diellit i kemi marrë me vete. Edhe gjatë ditëve bëhet ka shumë çfarë. Desantile deri ku duhet shkonte një mashkull me përkujdesin për veten që të ishte okay me linjën e parametrave që ke ti? Kujdesi ndaj vetës, tani, kjo është shumë, është edhe personale. Për mua është okay që të mbrit deri tek pastrimet e fytyrës, kujdesi i përditshëm, kujdesi ndaj diellit. Pastaj këto të tjera nuk e di, ndoshta se këto ndërhyrje. Nuk e di. Deri tani jam kështu që do më dukej pak si e tepërt. E tepërt. Unë e mendoj për veten time që okay, tani është momenti i dur që të filloj ndoshta të bëj një ndërhyrje të vogël. Po tek partneri nuk e di, ndoshta okay, do më dukej në një moment saktuar, për momentin jo, më duket pak e tepër, çfarë di. E shikon meshkujt më tepër meshkujt nëse ata nuk ndërhyjnë kaq shumë në do më binte pak ajo, okay, konkurrencë. Më ke lënë orar zemër tek botoksi, që okay, kemi dhe këto orare paralele. Ama tek trajtimi i thonjve mund të lië orar. Po, të trajtimi thënë dhe po, është kujdes. Do që tjetë? Mendoj që është kujdes e arzakonshëm, më duke si larja e dhëmbë, edhe kujdesi që duhet të trajtosh edhe një mashkull fëtyrë, në që me larja. Më shtrojt pyetja për të përmbyllur, doktoresha, ka meshkuj të shgënyur që vinë, sepse ne për shumë kërna shkon botoksi shtrëmbur, kërna ka kështu, po, njërës problematik, janë shqetsuar për të shqetsuar që nuk i ka vajtur efekti se çtuar? Po edhe ka, varet sa shpesh e bëjnë, domethënë ka, sigurisht. Sa herë shpesh duhet bërë botoksit e meshkujt me qenë sa? Po ban, si rregull, kjo deri në 3 herë në vit, domethënë. Ka ka shumë një jetë që botoks. Sepse kanë pa jo, ka një gjë që meshkujve edhe u mban më gjatë, sepse thash kanë muskulaturën më të fortë, kanë vetë strukturën e lëkurës, po. E kanë vetë fibrat e kolagjenit, stresat i kanë goxha, themi më të mbushura se sa ferma, kështu që gjëra do të zgjasin. Por ajo që themi për shembull që ose si sot Desantila që nuk para ka shumë qejf ka drejt, për shembull se ne kemi parë plot personazhe të themi publik, pra publik. Jashtë vi për shembull që janë deformuar nga përdorimi i përdorimit të ndryshuar portretit. Kemi mikerur për shembull që se një fmë. Po. Kemi plot aktorë që për shembull kanë filluar dhe janë egzagjeruar dhe ti vërtet që nuk të pëlqejnë. Kjo nuk është vetëm tek meshkuj, fakt po edhe tek femra. Kjo që femra Renée Zellweger për shembull është një nga aktorat që na pëlqeja shumë. Dhe që e ndryshuar fytyrë, nuk është me njëjta gjë, nuk ka më mimik në fytyrë, domethënë që kur e ka egzagjeruar. Mirë, po kjo puna e diskutimit për kirurgjinë estetike apo trajtimeve me veten është kaq e pafundme dhe kaq individuale sa që nga ndonjëherë është e vërtet. Një pyetje kisha që me qenë se është individuale. Juve vetë ju thoni ndonjëherë direkt këtu është kufiri se u teprua domethënë. Sigurisht. U egzagjerua dhe fytyra u transformua komplet tipologjia. Sigurisht.
Okay, okay, se kjo është dhe mirë, pra kemi mbritur në pikën e fundit, gjithsesi vazhdojmë të mbetemi tek ideja, bëni atë që ju doni, por me karar. Sepse duhet të ndiheni mirë me veten dhe jo shëmtuar në sytë të tjerëve. Kështu që Nini Feshti ti e ke vënë në jetë për të bërë operacion hundën, po më duket? Nuk jam kundra, por tani që mora vesh informacionin që hunda vazhdon rritet e mbas 20 vjeç. Po prit edhe pak. Unë thjesht kam ndërmend të bëj një ndërhyrje për arsye shëndetësore, po pra, por që mund të rregulloj dhe estetikisht pastaj. Kështu që vazhdo, duhet. Kur ti vi koha. Faleminderit shumë doktoresha që ishe me ne, ishte kënaqësi të kishim sot. Desi, faleminderit që ishe me ne, ishte vërtet kënaqësi dhe shumë e këndshme biseda me ty dhe shumë e shpenguar. Santana Çomora, thanks për temën që na solle për meshkujt e trajtimet estetike Nini Feshti që ishe me ne. Doja të kisha më shumë meshkun pa këto. Do të kemi herë tjetër dhe do të flasim edhe për tema të tjera. Më falenderoj të gjithëve që na ndoqët në ditë pas dite. Sot e mbyllim këtu duke i lënë në shoqërinë e programeve në vazhdim në RTS1. Ne bashkë do të shihemi nesër në fundjavë. Mirupafshim.